Policia e çoi pretim në Spak deputetit të opozitës që dogjon karriget në kuvent përfshirë kreun e grupit dhe Flamur Nokën, ndërsa sekretariati i etikës pas pak pritet të marrë masat ndaj tyre. Bardhi paralajmëroi se deputetët do të jenë aty dhe se kaosi ishte spontan, pavarësisht se deputetët ishin me benzinë me vete. Spak ka nisur verifikimet mbi mesazhin që i ka mbërritur Gazmend Bardhit me disa përgjime të SKCC, ku Ervis Martina i thuhet se i jep 100.000 euro për fushat me kërkesë të Shkëlzem Berishës. Bardhi do të dorëzojë telefonin tek prokurorët për të zbuluar se kush i dërgoi mesazhin, duke thënë se e gjitha është një sajes. Me debate dhe përplasje, tension me spalve është mbajtur seanca për vrasjen e ish policit Santiago Malko më 2019 në Tiranë, ku për herë të parë u shfaq Leonard Duka pas ekstradimit nga Belgjika. Nëna e Malkos ju afrua në kafazin e të pandehurit me akuza për organizimin e vrasjes së djalit, ndërsa Duka tha se prokurorët janë të një anshëm. Të gjithë qytetarët apo bizneset që nga procesi i inventarizimit të pronave shtetërore kanë rezultuar si posedues faktik të tyre, pra i kanë përdorur si të jenë pronar, do t'u jepet e drejta të fitojnë pronësinë ligjërisht të këtyre pasurive. Projekti që në konsultim publik ju jep të drejta aplikojnë për të blerë me 1 euro. Sulmi i Iranit në Izraelit, mbrëmjen e së martës me 180 raketa ka rënduar situatën në lindjen e mesme, komuniteti ndërkombëtar është alarmuar ndërsa bëjnë thirrje për tensionim, ndërsa Tel Avivi ka shpallur persona non grata kreun e OKB-s Gutierrez pasi nuk dënoi sulmin iranian. 11 vite pas aksidentit që ndryshoi jetën, Michael Schumacher, piloti legjendar i Formula 1, është shfaqur për herë të parë në publik, kështu shkruajnë media, të cilat njoftojnë se Schumacher mori pjesë në ceremoninë martesore të vajzës së tij. Ende pa u vendosur në funksion, qendra memoriale kushtuara Gjergj Fishtës ka nxitur kundërshti. Studiuesi Domnik Ugjini thotë se janë zhdukur gjurmët që identifikojnë kullën e vjetër ku ka lindur poeti në fshatin Fisht të Lezhës.